Shëndetje, këtë vejna, këtë fillëm një video trail. Sa dhja mina të lu Squid Game PUBG Mobile, ka doll moda e re, ta këshyrëm apo mojna me mbjetu a jo. E jo, mos harani me bo like edhe subscribe nëse nuk e keni kanalin. E na vazhdojna me video. Gjithashto, jena të bo like për zëdit në trëvë. Edmond Channel, mos harani me orë me bo follow. Po që i lëmru ma po lujna shka po mojna. Hare ta këshyrom. Nëse keni lu najher Squid Game, mos harani me komentu. Thune që po, kom lu. Edhe mos harani me bo like, normal. Hare mu nësja. No, 13 sekunda. Gjithsej më duket që janë 3 runde. Numërin 63 pasna. Hajde për hajde. Oh, po më gjujti ka. Tarara, tarara. Më të tratë anonë që në metë. Ka i të shku bësi. Ka mytë qëto për me. A, unë ole pak herët. Këthe kërri këthe. Me te 39, ka livrit. E, po mirë, u po mirë. Me te 87, me te. Me te 87, me te, me te. Livreta 87. O, shuj se kesh të livrit përba. Kryet të rundi por me sukses. Shohim rundin e dytë. Nuk e ditë cëllën pozit jena nërë sa dykon dyti ose të rejti. Këtë gjallë këta nga ta nga tjena konë. Pesë të rejshin, vete. Më të mërse ka livritë. O, pesë... Pse? Nuk livrita mërë! Pesë të reshe mërë livrite mërë! Aj, borë... Tararara... Edhe një ronde kena... Të shpresim që do të fitojmë. Pak problem të ashtë kena dikë shumë herët. Këtëll të shtëll që pelun ka dal, se ka përgut. Që unë halë apet. Dy vetave që kanë hi. Spas kamër mu, veç që da tre kanë konë. Hajde la rundi finale. Për karo të mshef, s'ka njerëz. Mos harani bajeni like nëse keni fitu në ajhera në Squid Game. Hajde. Rundi final.
Og ko-ko. Nå som kjører vi små leper da, meg mann. Åfafa. Ja, som kom galt seg råde. Hvis nå sier myst. Vet du, vi tar starten annen sin. Mytë të atë gjarë që i ka livrit, easy, 7-9 që i ka livrit gisht i kamës i vëgli. Ka livrit bër 7-9 që. Kuaj për larkë pas ka me qaje. I sati, i gjashti njerës. GG. Jo ma sarani me bo like videon e na shihemi videon tjetër. Bye bye.